Sot është një ditë e veçantë, është dita e Krishtlindjes. E dita e Krishtlindjes në fakt është një propozim. Është një propozim që dashuria e mund urrejtjen. Është një propozim që shpresa e mund frikën. Është një propozim që drita e mund errësirën. Edhe unë besoj që në këtë qytetin ton, qytet me 1 milion veta, qytet hallë madh, po kur ka dashuri, kur ka mirësi, kur ka vullnet, ne mund të bëjmë gjëra të mrekullueshme. Andaj edhe më vjen mirë që u bë tash 2 vjet e gjys, që qendrat tona sociale funksionojnë me ritëm të plotë. Që ne kemi këtu jo vetëm një vend për të kaluar një vakt, por një vend për të pasur një shok, një shoqe, edhe një vend tjetër për të pasur pranë dikë, për të qarë një hall, për të kërkuar pak këshill. Kështu që dua t'ju falenderoj me gjithë zemër që e keni mbështetur këtë projekt edhe që sot këtu kemi një nga qendrat edhe një nga modelet më të mira se si ne mund ta ndihmojmë njëri tjetrin. Nëse në vitin 2018 çdo shqiptar, çdo tiranas që është në gjendje, që ka pak mundësi, që mund ndihmoj një fqinj, që mund ndihmoj një komshi, që mund të jetë solidar me dikë që është në nevojë, unë besoj që ne mund të kemi një qytet të mrekullueshëm. Kështu që dua ta ngrej këtë dolli për ju, gëzuar Krishtlindjen, gëzuar vitin e ri, mbarësi, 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 gëzuar. Yeah,